tokën që flasë. Ndërsa toka është një paci e vërtet që mund kaloj 3.000-3.500 metrë katror. Pra ky person, i cili sot pretendon që kjo është pjesë gosës vetë, po mos harrojmë që jetimi pasuror e cili praktikisht, atë qoftë atë, qoftë i lirimetën, i kanë vënë me shpolla pas murit dhe i ka bërë më agresiv se çdo gjë tjetër, sase në qoftë se penaliteti për vepra penale, qoftë 20 janari, qoftë vepra penale të cilat do ndëshkohet, ka përzehet në artikulime politike me një burgosje ose me një akuzë politike, me një hakmarje politike, ky është fakt. Ky është korrupsion. Dhe përballë korrupsionit, askush nuk mund të gjejë sot motiv të thotë jo si e ka bërë, që natyrisht do të tregojë si e ka bërë. Po pse ishte nevojshme për këtë familje 750 metër katror dhe 3500 metër katror tokë për të pushuar, se së shqetësore, për të pushuar. Dhe moralisht, tani po futem politikë, them, a ka moral ky njeri që sot dalë të flasë për rafrin? Pra ndaj e prej kohësh kemi thënë që ky person duhet neutralizohet sepse po merë një qafë partinë demokratike, po merë një qafë demokracinë shqiptare dhe po pradhon një prezident të rezikshëm në Shqipëri. Opozita shqiptare që sot po lufton për padresin, për korupcionin, për varfërin, për çfarë të duosh, përfaqësohet në një person që sot posedon për luks, për qef, për të pushuar 750 metër katror ndërtim luksi. Dhe këto pasaj po futemi si i ka fituar, si i ka vënë, ku i ka vënë, se i ka vënë, si ka firmosur e të tjera. Pra nuk po futem në detaje, po qëndroj vetëm pjesës moralit problemit. Mirë, Malin, një koment që fse ke, se do kalëmi e të tema.